Kemi edhe qëndrimin zyrtar të policisë, informacion para prak në datë 18.11.2024, rreth orës 13.10 në rrugën Qemal Stafa, rreth 200-300 metra larg shkollës Fanoli, janë konfliktuar tre shtetas të moshës 14 vjeçare. Si pasojë dëmtimeve të marra, janë gjatë konfliktit midis tyre ka ndëruar jetë njëri nga adoleshentët, ndërsa tjetri ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Është shoqëruar gjithashtu njëri nga autorët e dyshuar, ndërsa grupi hetimor po vjen punën për sjarimin e mëtejshëm të rrethanave të këtij konflikti. Do të ndjekim sigurisht hap pas hapi këtë ngjarje të rëndë në vijim. Për momentin do të shkojmë tek një deklaratë për mediat të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Shkakat mobilizuese të vazhdueshme dhe koordinimit me strukturat homologe në Europë janë finalizuar njësor operacionesh policore, të cilat kanë identifikuar dhe nxjerr para përgjegjësisë penale autorët e veprimtarive të ndryshme kriminale që kryeshin në fushë në hapësirën virtuale, kryesisht nëpërmjet rrjeteve sociale. Në këtë kuadër, ftoj qytetarët dhe përfaqësuesit e medias që të vijojnë më tej në intensifikimin dhe të intensifikojnë këtë bashkëpunim nëpërmjet denoncimit të mënyrëshëm të çdo indicie për krime kibernetike në njësitë tona pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit në territorit vendore, si dhe nëpërmjet platformave tonë zyrtare që mund të gjeni në faqen tonë zyrtare të policisë së shtetit. Faleminderit.